Procesi i dialogut Prishtin-Beograd ishte fokusi kryesor i bisedimeve të dy ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe Kosovës. Gent Cakaj deklaroi në konferencën e përbashkët për shtyp me homologen Meliza Radinaj se marrëveshja duhet të finalizohet me njohjen e ndërsjellët. Vis-à-vis Serbisë, natyrisht çështja e njohjes së ndërsjellët, respektimi i integritetit territorial të Republikës së Kosovës dhe tre i rendit pushtetues. Kosova dhe Shqipëria s'do mendem base nuk ka nevojë as për ta theksuar, duhet të flasin me një zë jo vetëm karshi zhvillimeve në rajon, por edhe më gjerë. Rreth dialogut me Serbinë, jam e lumtur që me ministrin Kaka ndajmë po të njëjtën bindje, se është koha për marrëveshje finale gjithë përfshirëse me Serbinë, për njohje reciproke, duke respektuar tri parimet, cilat i përsëris gjithmonë, tri parimet e dakorduara me koalicionin qeverisë të qeverisë sotë, e të cilat janë integriteti territorial, rendi kushtetues dhe karakteri unitar i Republikës së Kosovës. Kosova dhe Shqipëria sipas Cakaj duhet të kenë politikë të jashtme të unifikuar dhe sa i takon mbështetjes për shqiptarët në Malin e Zi dhe Luginën e Preshevës. Në nënshkrimi i marrëveshjes për mbështetjen financiare të shqiptarëve të Malit të Zi, i qenë tepër aktiv në krijimin e koalicionit për listën shqiptare atje, dhe e fundit që po ashtu vlen të teksohet, është marrëveshja e spektrit politik shqiptar në Luginën e Preshevës, ku kemi një dakordim se sa i përket çështjes së Medvegjës, realisht gjitha partitë politike shqiptare do të flasin me një zë. Gjatë vizitës së tij në Kosovë, ministri i jashtëm Gent Cakaj pati takime me kryeministrin Abdullah Hoti dhe mushtruesen e detyrës së presidentes Vjosa Osmani.